Ky është Salvatore Letizia, 34 vjeçari italian, një nga tre të arrestuarit e masakrës së ndodhur 2 ditë më parë në bulevardin Zogu I Parë. Në shoqërinë e një prokthuese të caktuar nga gjykata dhe avokatit Ilia Elia, 34 vjeçari nga Napoli u paraqit sot në gjykatën e krimeve të rënda për vlerësimin e masës së sigurisë. Letizia akuzohet për vrasje për gjakmarrje dhe armbajtje pa leje. Ai ka pranuar në gjykatë se ka qenë dhe më parë dënuar në Itali, por kjo ka ndodhur në moshë të mitur. Atëherë, është dënuar për kaqë minore në për drogë, për vjedhje edhe për kërarë. Ka bërë 8 vjeçare dhe 2 vit e shkollë, ka në total 10 vit e shkollë. Dhe profesion? Muraton. Si pas prokurorit, 34 vjeçari ka qenë ditën e ngjarjes në shoqërinë e një prej viktimave Besnik Sulku dhe dyshohet se është paguar prej tij për të ekzekutuar mentor Lufin. Ai është arrestuar më njëherë pas ngjarjes dhe në momentin e arrestimit, I është gjetur një qese brenda së cilës ishte një xhup dhe fotografia e viktimës. Ndërkohë vetë 34 vjeçari ka pranuar se ka qenë I armatosur dhe se ka qelluar vetëm në ajër. Policia ka gjetur dhe sekuestruar armën e cila është hedhur nga italiani pranë vendit të ngjarjes dhe tashmë do të jetë ekspertiza ajo që do të vërtetojë nëse ndonjë nga tre viktimat është vrarë prej tij. Nga veti pandehuri dhe avokati I tij është pranuar vetëm akuza armbajtjes pa leje. Në përfundim, gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë, duke e lënë 34 vjeçarin në burg deri në përfundim të hetimeve. Ndërkohë, të njëjtën mas, prokuroria kërkoi dhe për dy të arrestuarit të tjerë, vëllezrit Markelian dhe Klevis Doçi, nipërit e viktimës mentor Lufi.